Raportuesi për Shqipërinë Shider thotë se antarësimi brenda 2029-s është i mundur edhe ambasadorët e Spanjës dhe Francës vlerësojnë progresin e vendit tonë. Shqipëria përfiton miliona euro nga fondet e Bashkimit Evropian. Agjencia e Menaxhimit të Fondeve të Unionit thotë se është në pritje të zhbllokimit të IPARD 2. Sali Berisha paralajmëron opozita do të përdorë të gjitha format e mosbindjes civile në 10 shkurt, nuk largohemi nga sheshi deri në rrëzimin e Edi Ramës. Komisioni i zgjedhjeve në Kosovë shpalli rezultatin e parlamentarëve të 28 dhjetorit, do të vendosë Albin Kurti të arriti të sigurojë 57 mandate në kuvendin e ri. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ky është edicion informativ i lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian e konsideron plotësisht të arritshëm objektivin për antarësimin në Union. Andreas Shider thotë se vendi ynë ka bërë progres me përmbushjen e kushteve të Brukselit. Të njëjtin qëndrim në mbështetje të antarësimit të Shqipërisë kanë ndarë edhe ambasadorët e Spanjës dhe Francës. Ambicia e Shqipërisë për të bërë pjesë e Unionit në vitin 2029 ka marrë konfirmime edhe nga raportuesi i vendit tonë në Parlamentin Evropian, Andreas Shider. Sipas tij, përmbushja e kritereve të Bashkimit Evropian kërkon vullnet nga të gjithë aktorët politik dhe jo vetëm, megjithatë theksoi se vendi ynë ka bërë një progres të dukshëm. Ky nuk është vetëm projekti i qeverisë, por i të gjithëve, duke nisur që nga qytetarët që duhet të tregojnë se çfarë po shkon mirë dhe çfarë po shkon keq, sa më shpejt të përmbushen kushtet aq më mirë. Por edhe pse nuk duhet të jap një datë specifike, dua thjesht të them që si relator shpresoj që në fund të mandatit tim, pra në vitin 2029, të them që Shqipëria do t'i bashkohet BE. Shqipëria synon që brenda këtij viti të mbyll 16 kapituj dhe brenda vitit të ardhshëm të përfundojë procesin teknik, por sfidë mbetet mbështetja nga vendet anëtare, të cilat duhet japin dritën jeshile. Është e rëndësishme të punohet me opinionet publike në Europë në mënyrë që të zvogëlohen perceptimet që qytetarët kanë për zgjerimin. Nuk jam i shqetësuar për Spanjën që sipas sondazheve të fundit ka një nivel të lartë pranimi për zgjerimin, që do të thotë ne spanjollët duam që Shqipëria dhe vendet e tjera të jenë së bashku në BE sa më shpejt jetë e mundur. Megjithatë, ambasadorët vlerësojnë punën e bërë deri tani. Franca është për kraj jush, jo për t'ju numëruar hapat, por si një partner rruge, që e di që forca e një bashkëpunimi nuk matet vetëm në ditën e nisjes dhe ditën e mbërritjes, por në solidaritetin e lidhur në çdo kilometër të kryer së bashku. Ky vit konsiderohet vendimtar për Shqipërinë, e cila duhet përafrojë legjislacionin me atë të Bashkimit Evropian dhe të mbyll 33 kapituj të negociatave vitin e ardhshëm në përmbushje të angazhimit për antarësi me të drejtat plota në Union brenda 2030-s. Shqipëria po mbështetet me fonde nga Bashkimi Evropian në kuadër të procesit të përafrimit me Unionin. Miliona euro që jepen nga Brukseli investohen në fusha të ndryshme, nga arsimi, politikat sociale apo biznesi. Sa i takon fondeve të IPARD 2, autoritetet thonë se pritet zhbllokimi i tyre si dhe hapja i IPARD 3. Komisioni Evropian nuk i ka dhënë ende asnjë indicje vendit tonë se mund të ngrijmë fondet për digitalizimin. Për Vision Plus, drejtoresha e Agjencisë së Menaxhimit të Fondeve të BE Eridana Cano sqaroi se puna vjen normalisht dhe se janë në pritje të sinjaleve nga Brukseli. Për digjitalin, ne nuk kemi asnjë komunikim deri tani zyrtar nga strukturat e Komisionit Evropian apo delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë se do të ketë një ngrirje fondesh apo një komunikim zyrtar se çfarë do të ndodhi më tej. Kështu që jemi në pritje. Sa i përket heqjes së bllokimit të fondeve të IPARD 2, Cano u shpreh se është përgjegjësi e Ministrisë së Financave. Megjithatë shpjegoi se puna me strukturat e BE vijon. Puna ka vazhduar në mënyrë konkrete me strukturat e Bashkimit Evropian, bazuar në një plan veprimi dhe masa korrektuese që duhet shmerreshin për pjesën e IPARD 2, është duke u punuar seriozisht në këtë drejtim dhe jemi duke konkretizuar po bashkë me strukturat për mundësimin e hapjes së IPARD 3-shit. Ndihma nga Bashkimi Evropian ka bërë të mundur që Shqipëria të investojë në fusha si sundimi i ligjit, infrastrukturat e jo vetëm. Madje, Cano dha shifra përpara të dhëna, në mënyrë që vendi ynë të përparojë në procesin e integrimit.
Kemi të bëjmë me konkurreshmërinë e bizneseve, integrimin e tregut, përmirësimin e mjedisit të biznesit me një fond për 136 milion euro dhe vim dhe tek një pikë tjetër e rëndësishme, arsimi, punësimi dhe politikat sociale, të cilat kanë të bëjnë me forcimin e institucioneve të arsimit profesional, të shërbimit të punësimit, politikave të tregut të punës në masën 69 milion euro. Në kuadër të IPA 2021-2027, ajo që ne njohim si IPA Treshi, Shqipëria do të jetë përfituese e 525 milion eurove, nga të cilat kemi dhe programet vjetore kombëtare dhe programet operacionale. Përveç fondeve të IPARD, Shqipëria fiton para dhe nga programi WBIF, i cili shërben për investimet në sektorët kyç të ekonomisë. Opozita do të përdor të gjitha format e mosbindjes civile deri në rrëzimin e qeverisë Edi Ramës. Ky ishte paralajmërimi i Sali Berishës për protestën e radhës që do të mbahet në 10 shkurt. Kryedemokrati akuzoi aktorët e tjerë politik që kanë refuzuar bashkimin me opozitën si shërbëtor të Ramës. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha nuk përjashtoi asnjë skenar për protestën e 10 shkurtit. Në një bashkëbisedim me qytetarët online, Kryedemokrati paralajmëroi se opozita ka në plan të gjitha format e mosbindjes civile. Partia Demokratike ka në plan dhe në projekt të gjitha format e mosbindjes civile. Kërkon që çdo qytetar të realizojë se kemi të bëjmë me një diktaturë autokratike, në të cilën gjitha pushtetet janë të përqendruara në një dorë, në të cilën institucionet përdoren për të shtypur pluralizmin. Berisha ironizoi dhe partitë e tjera opozitare, për të cilat u shpreh se heshtja e tyre i shërben vetëm qeverisë. Se zgjedhësit, ata që kanë votuar Agron Shehaj, nuk e kanë votuar që ai të mos bashkohet në një front të gjerë opozitar për të larguar të keqen më të madhe e Edi Ramën, mbasi jam i bindur se ata qytetar sot po t'i pyesësh konsiderojnë Edi Ramën të keqen më të madhe. Opozita është e hapur, unë e kam theksuar, por ju kam njoftuar se ata që duan të bëjnë opozit në opozitës, ata janë faktikisht në shërbim të tjetër kujt. Pyetur se pse nuk fton Lulzim Bashën, Berisha nuk i kurseu sulmet për ish kryetarin e Partisë Demokratike. A nuk patë rastin ata për qenë në të mirë të Shqipërisë, kjo parti, a nuk u dha atyre çdo mundësi, të lutem, a nuk u dha atyre çdo mundësi, dhe çfarë përdorën? Mirësitë e Bamirtopi ishin pronat e tij, të Lulzim Bashës pasurimi i tij dhe shkatrimi. Gjatë bisedimit online, krye opozitari i ri konfirmoi se Partia Demokratike nuk do të ndalë tubimet deri në rrëzimin e qeverisë dhe krijimin e një qeverie teknike. Regjimi po ecën drejt agonisë. Një person humbi jetën në stokun e kromit i jashtë minierës së Bulqizës këtë të shtunë. 58 vjeçari Bashkim Keta gjeti vdekje në vendin ku punonte si roje. Sipas policisë që shkoi në vendin e ngjarjes, dyshohet se Keta rrëshqiti nga masivi i kromit dhe përpasoi humbi jetën. Në trupin e tij u konstatuan plagë që dyshohet se u shkaktuan pikërisht nga rrëshqitja aksidentale e 58 vjeçarit. Një automjet i tonazhit të rëndë është përmbysur në Palas paraditen e kësaj të shtune. Fatmirësisht dëmet prej aksidentit ishin vetëm materiale. Brenda mjetit ndodheshin 3 persona, njëri prej cilëve pësoi lëndime duke përfunduar në spitalin e Vlorës, por pa rrezik për jetën. 2 të tjerët pësuan lëndime të lehta. Tregtarët e Vlorës kundërshtuan edhe sot zhvendosjen e aktivitetit të tyre pranë fshatit Nart. Gjatë tubimit ata morën premtimin e ministres së jashtme Elisa Spiropali, e cila tha se do të bisedojë me bashkinë për gjetjen e një zgjidhjeje.
Në ditën e 5 të protestës, tregtarët e tregut të madh të Vlorës kanë kundërshtuar zhvendosjen nga vendi ku ushtrojnë aktivitetin. Ata shprehen se nuk janë kundër zhvillimit, por spostimi i tyre drejt nartës është shkatërrim, pasi nuk ka asnjë kusht dhe është 3 kilometra larg, gjë që sjell mbyllje përfundimtare të aktivitetit. Paraditën e kësaj të shtunë, protesta u mbajt përpara teatrit Petro Marko të Vlorës, ku priti të zhvillojë një event, ndërsa mbërritje dhe Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme, Elisa Spiropali. Tregtarët zgjodhen këtë moment për të bërë zërin e tyre më të dëgjueshëm, duke protestuar gjatë kalimit të ministres. Spiropali ndaloi dhe u kthye për të komunikuar drejt për drejt me protestuesit. Ka mundësi të bëhet këtu në Vlorë, për shembull. Janë gjithë këta tregtar të vjetër, ka nga 30 vjetë, 35, të tërë ushqehen, kanë fëmijë në shkollë, fëmijë të vegjël për të ushqyer. Ne kërkojmë që të na sistemojnë në një vend tjetër, dakord, do të bëhet zhvillim aty, do të zhvillojnë zonën. Ta çojnë në një qendër tjetër brenda qytetit. Për kujt i shërben kjo? As qytetarëve, as neve nuk na intereson. Ne kundërshtojmë me forcë për të vajtur atje. Nuk kemi mundësi të vemi, sepse as qytetari vin atje dhe as ne s'vemi dot atje. Keni folur me bashkinë, Kryetarën e bashkisë. Kemi nevojë që të na mbështesni. Të bëhet tregu, jemi kundra ose zhvillimit, absolutisht asnjë nuk është kundra. O të na çojnë në një vend ku të jep në qendër të qytetit, jo në një hallit të nartës. Të bëni një dëgjes. Ku të shkoj? Ku ta çoj malli? Jashtë qytetit. Ku ta çoj malli? Ju keni me kryetarin e bashkisë nuk keni folur edhe me Në mënyrë arrogante. Nuk na ka pritur fare. Nuk na ka pritur njerëzore fare. Do flas tani me kryetarin e bashkisë edhe me anëtarët e Këshillit Bashkiak, ndoshta që të bëjnë dhe drejtorët që po merren. Pas këtij komunikimi të shkurtër, Spiropali u largua, ndërsa tregtarët vjuan protestën duke kërkuar zgjidhje konkrete dhe dialog me pushtetin vendor. Vendosja e çmimit tavan për çadrat pritet t'i jap fund abuzimit që ka shoqëruar sezonet turistike të viteve të kaluara. Sipas ekspertëve, vendimi i qeverisë do të ndikojë më shumë në plazhet e populluara të jugut, ku fenomeni ka qenë më shqetësues. Abuzimet me çmimet e çadrave gjatë sezonit turistik i ka ardhur fundi. Në mbledhjen e fundit, qeveria miratoi një vendim sipas të cilit të gjitha stacionet e plazhit në Bregdetin shqiptar nuk duhet të kalojnë çmimin maksimal që do të vendoset nga bashkitë përkatëse. Këto ndryshime vijnë sepse çdo vit kemi pasur abuzime, pavarësisht çdo lloj politike apo strategjie të ndikur nga qeveria, janë gjetur gjithmonë hapësira për të cilat apo mbi të cilat është abuzuar më pas. Plazhi i Durrësit, ku janë zonat pak më të ngjeshura, ku hotelet janë shumë pranë njëri tjetrit, shumë pranë plazhit, mund të kemi edhe konflikte apo mund të kemi edhe problematika. Në plazhet e Fierit, Durrësit, Vlorës, Himarës dhe Shkodrës, bizneset mund të aplikojnë për stacion plazhi edhe nëse nuk kanë hotel apo bujtin pranë, por me kushtin që të mos vendosin më shumë se 50 çadra. Kemi shumë njësi akomoduese të cilat kanë kapacitet akomodimi për më shumë se 50 turist dhe kjo gjë i kufizon në maksimum, sepse paketa e tyre e shërbimeve të akomoduese nënkupton automatikisht që të ofrojnë edhe shezlonet, edhe çadrat në breg të detit, dhe duke bërë këtë lloj limitimi do të mund të kemi problematikë. Çmimet maksimale të vendosura nga bashkitë për plazhet shqiptare nuk do të tekalohen gjatë gjithë sezonit turistik dhe do të rishikohen çdo vit. Prokuroria e Tiranës sekuestroi pasuritë e prindërve të një 32 vjeçari që është dënuar për akte terroriste në SBA. Bëhet fjalë për Samir Ali Mehmetin, i cili u arrestua nga Byroja Federale Amerikane, FBI, në 2016 dhe u dënua me 22 vjet heqje lirie. Aso kohë, FBI dyshonte se Ali Mehmeti ishte mbështetës i organizatës terroriste ISIS, ndërsa kishte gjetur fakte se ai udhëtonte si rekrutuar nga ekstremistët në Irak. Këtë të shtunë, prokuroria e kryeqytetit kërkoi konfiskimin e llogarive bankare të prindërve të tij, rreth $50.000 dhe 3.8 milion lek, pasi dyshohet se nuk kanë burim të lishëm të prejardhjes. Virusat dhe gripi kanë shtuar numrin e vizitave në Spitalin e Korçës. Bluzat e bardha thonë se më të prekurit janë të vegjëlit, ndërsa nuk mungojnë as rastet me komplikacione të rënda.
Gjatë muajit janar, mjekët e Spitalit të Pediatrisë së Korçës janë përballur me një fluks të shtuar vizitash ku janë regjistruar deri në 70 vizita në ditë, si pasojë e shpërthimit të virozave të sinës, kryesisht gripit të tipit A. Shefi i qeverisë, Dr. Robert Rado, bën me dije se rastet e paraqitura kanë qenë të shumëllojshme, duke nisur nga format e lehta, por edhe te komplikacionet e rënda të cilat kanë kërkuar trajtim spitalor. Gjatë kësaj periudhe kemi një shfaqje të viruseve të gripit, të cilit janë kryesisht të tipit, domethënë A, pra influenca e tipit A, e cila shkakton, domethënë simptoma të gripit me temperaturë dhe me simptoma të rrugëve të sipërme apo të rrugëve të poshtme të frymëmarrjes. Dhe rastet ka qenë nga më të ndryshmet, ka patur raste me simptoma të lehta, domethënë të gripit, deri në ato të cilët kanë dhënë dhe komplikacione, për të cilët janë marrë masa dhe janë bërë shtrime në spital dhe janë ndjekur deri në përmirësimin përfundimtar të tyre. Mjeku apelon për kujdes të shtuar, duke këshilluar qytetarët që të evitojnë sa më shumë grumbullimet në mënyrë që të frenohet përhapja e virusit. Gjatë periudhës të shfaqjes së gripit që i themi neve, apo influencës, duhet që të bëhet shmangja, domethënë nga grumbullimet e mëdha midis njerëzve, për arsye sepse ky lloj virusi transmetohet nëpërmjet rrugëve të ajrit, kështu që sa më afër kontakti me njerëzit të cilët janë të infektuar me këtë virus, aq më e madhe është transmetimi i infeksionit nga njëri te tjetrit. Këshilla e mjekëve mbetet vigjilenca dhe kujdesi i vazhdueshëm, veçanërisht në këtë periudhë të pikut të virozave. Me afrimin e fundit të gjimnazit, nxënësit vjen përballë dilemës se cilën deg duhet zgjedhin për arsimin e lartë, shpesh ata përballen me presionin e prindërve të cilët kërkojnë t'i orientojnë drejt profileve që garantojnë punësimin, por ekspertët thonë se nxënësve nuk duhet t'u imponojnë zgjedhje të caktuara. Marilia është nxënëse e klasës së 11, ashtu si bashkëmoshatarët e saj ndodhet përballë një zgjedhjeje jo të lehtë, një vendim që përcakton drejtimin e studimeve universitare. Për të, kjo zgjedhje shoqërohet me stres dhe pasiguri, pasi mbart një peshë për të ardhmen e saj. Megjithatë, ajo ka vendosur të ndjek pasionin e saj për informatikën. Presioni është shumë i madh të gjithë ne, sepse në fund të ditës është një vendim shumë i rëndësishëm që do na orientojë ne në rrugët e jetës dhe është në dorë gjithë vazhdimësia e jetës. Fatmirësisht, unë te kjo pjesa shkencore jam më fokusuar tek IT-ja dhe edhe tregu e punës e kërkon goxha. Një tjetër zgjedhje vjen nga një nxënëse e klasës së 12, e cila rikthen në vëmendje dilemat e një viti më parë. Në momentin e zgjedhjes, u orientua më shumë nga kërkesa e tregut të punës, duke lënë në plan të dytë pasionin e saj për teknologjinë e informacionit. Më pëlqenin shumë pjesët elektronike, por kur erdhi puna që duhet të zgjidhja, u fokusova shumë te tregu i punës dhe tek të ardhurat që ofronin to deg. Dhe rezultoi që mjekësia, pavarësisht dhe zhvillimeve që po ndodhin me hapa galopant kohët e fundit të teknologjisë, nuk do të humbas asnjëherë, do jetë gjithmonë aty. Mes këtyre dy qasjeve, profesion apo pasion, specialistët theksojnë rëndësinë e gjetjes së një baraspeshe, ku nxënësit të mos heqin dorë as nga interesat personale dhe as nga realiteti i tregut të punës. Në fakt, duke qenë një proces tejet i rëndësishëm, ata i nënshtrohen një informacioni të vazhdueshëm për gjatë gjithë vitit shkollor. Ky informacion konsiston në faktin se sa të rëndësishme janë grupëlëndët që ata zgjedhin në varësi të kriterit të universiteteve që ata aspirojnë të shkojnë. Edhe për prindërit ka një mesazh të qartë në këto dilema me të cilat përballen fëmijët e tyre. Specialistët këshillojnë që të mos u imponohen profesione të caktuara. Procesi është i vazhdueshëm jo vetëm me fëmijët, por gjithashtu dhe me prindrit e tyre dhe gjithmonë ju këshillojmë që ata të ndjekin ëndrrën e fëmijës sesa të jenë imponues ndaj zgjedhjeve të tyre. Një tjetër derë e hapur për nxënësit që ndodhen përballë kësaj dileme është zyra e këshillimit të karrierës, e cila prej vitesh ofron mbështetje përmes këshillimeve individuale dhe në grup, ndërsa duket se ndikimin më të madh të rinjtë kanë nga tregu i punës. Sot po shohim gjithnjë më shumë që gjimnazistët, nxënësit e klasës së 11, janë duke u fokusuar më shumë tek trendet e tregut të punës dhe kërkesat e tregut të punës, kur janë para zgjedhjes së lëndësve me zgjedhje, jo duke u bazuar gjithmonë në pëlqimet personale. Një zyrë e ngritur tashmë prej 6 vjetësh në Bashkinë Tiranë ofron këshillime karriere individuale në grup apo teste interesi, të cilat u vinë në ndihmë të rinjve për të njohur aftësitë e tyre, interesat e tyre.
Shkollat kanë mundësi të japin hapësirë të rinjve për të plotësuar formularët përkatës deri në muajin maj, ndërsa ky proces ndikon drejt për drejt edhe në kriteret të pranimit që universitetet do të kenë më pas. Specialistët këshillojnë gjithashtu kujdes ndaj ngarkesës emocionale që nxënësit mund të përjetojnë gjatë kësaj periudhe. Me 57 vende të siguruara në parlament, vetëvendosja është shpallur zyrtarisht fituese e zgjedhjeve të 28 dhjetorit. Komisioni Qendror në Kosovë ka miratuar rezultatet për partitë, por jo për listën serbe. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë ka shpallur këtë të shtunë rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të 28 dhjetorit të vitit të kaluar. Atë rezultati i dal nga zgjedhjet parlamentare të 28 dhjetorit 2025 është si një vijim. Lëvizja vetëvendosje 51.10%, Partia Demokratike e Kosovës 20.19%, Lidhja Demokratike e Kosovës 13.24%, Alianca për Armërinë e Kosovës 5.50%, Srpska Lista 4.49%, Nisma Socialdemokrate 1.59%. Shpallja e rezultateve përfundimtare është votuar për të gjitha partitë përveç listës serbe. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve tha se partitë kanë 48 orë kohë të drejtë ankese në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë ndajemi këtu.